Halle halle s'ke një, për me një halë si zeti vetë. Po, sot kam të një qitë për shëndet shqiptar të e një. Po? As kush nuk e ka besu se këto punët kanë me shku. Po? Si një lefër i tremë nga Afrika, shqiptarve pu kalën jeta. Kurse e diramës për imbushet kuleta. Likshtia, vdekja, mjerimi, varfria, drogave, krimi, jam do mrek. Kurse të vërtetën të kanë lefën në detë. Na ka humu nera, ka humu dashuria, na ka hy djalli, na ka hy mërzia. Na ka humu fjala, na ka humu burnia, sot e bëjnë ligjin gratë e vërtnia. Na ka humu besa, na ka humu tradita, leshe likit vend e boni politika. Na ka humu rinia, ngeli vendi bosh, partit për livavisin si tjapin kulot. Na ka humu shpresa, besojnë ke një zëtë. Me besumon kitë politik në dalim i gjëtë. Kur do të vje mira, gjelën veç të uprit, në dim për ne u bëfshin vetëm përëndit. Nga unë të nevi, nga burreli, mirë të gjofshin.